dhe 3 ditë kur vendimi për rritjen e pagës minimale në 350 euro të hyjë në fuqi. Megjithatë ai po bie në kundërshtim me ligjin e pagave. Kjo pasi në ligjin e pagave në sektorin publik koeficienti më i ulët është 2, e që i bie që paga më e ulët në Kosovë të jetë 240 euro e jo 350. Njohës të fushës thonë se para ekzekutimit të pagave duhet të bëhen ndryshime në këtë ligjë. Qeveria ka afatin, kur tashmë me 31 tetor e dorëzon ligjin për ndarjet buxhetore, përcaktojmë vlerën e koeficientit, në ndërkohë mund ta bëjë edhe ndryshimin e ligjit për paga kur ka më e caktu nivelin më të vogël të koeficientit. Po aktualisht është në kundërshtim me 1/9 në momentin kur nuk do të duhej të kishte pagë më pak se 350 euro, atëherë aty do ndodhte konflikti ndërmjet dy ligjeve. Nga opozita deklarojnë se ekzekutivi po i shkel ligjet e miratuara. Miratimi i buxhetit është ligj dhe një ligj kur duhet të ndryshoj nuk mundet me një vendim të qeverisë, por duhet të amandamentohet në një neni caktum, të vijet miratohet në kuvend, nuk i kanë marrë këto procedura si edhe shumë procedura tjera që i kanë anashkaluar. Mirë po ndryshe shprehen nga opozita. Jo në ca institucione, sikur policia ose ushtria, të cilët kanë kërku sa unë e di, një kategori të veçantë të kadetëve, të cilët ushtrohen me numër të pjeshme derisa të përgatiten për orarë të plotë, për punësim të plotë. Unë besoj që kjo, rase ka shqetësime, e duhet të shihet, por unë për gjykimin tëmë, nga 81.000 punëtorë të cilët paguën në sektorin publik, nuk e besoj që ta shetutje ka paga që e mën pagën minimale. Nuk e besoj, me këto të rrenë, 350. Rritja pagës minimale në Kosovë është konsideruar se e kundërleshme, pasi një vendim i tillë sipas përfaqësuesve të bizneseve është ndërmarr pa u themeluar Këshilli Ekonomik Social. Sipas ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjeve që përcaktojnë shumën e beneficionit në lartësi të pagës minimale, Qeveria Kosovës përcakton pagën minimale sipas propozimit të Këshillit Ekonomiko-Social.